Nami i mirë, por që në fund kur bëhen llogarit nuk vlen për asgjë. 11.7 milion turistë që e vizituan vendin vitin e kaluar kanë qëndruar shumë pak. Sipas të dhënave nga Eurostat, jemi vetmi vend në rajon që kemi raport negativ për sa i përket në qëndrimeve të turistëve ndaj ardhjes së tyre. Nga të dhënat dalin se vetëm 6 nga 10 të huaj të ardhur vitin e kaluar kanë qëndruar për të paktën një natë në Shqipëri. Problematika i qëndron tek fakti i numërimit, pra metodologjia që përdor institucioni që është përgjegjës për statistikat, pra Instati, për të matur apo për të nxjerrë numrin e turistëve bën që kjo disbalancë të jetë dhe kaq e dukshme. Nga ana tjetër, nuk duhet harrojmë faktin që ne kemi edhe shumë turistë që ne kategorizojmë si turistë, për të cilët janë ose tranzit, pra udhëtar tranzitor që përdorin aeroportin e Rinasit kryesisht, ose udhëtar tranzitor të cilët për të shkuar nga një vend në një vend tjetër përdorin Shqipërinë edhe si destinacion për ta vizituar 1 orë, 2 orë, por edhe për të kaluar lehtësisht. Çdo turist i ardhur në Malin e Zi ka qëndruar mesatarisht 6 ditë, ndërkohë që vende si Greqia, Maqedonia e Veriut apo Kroacia, ku mediat e huaja na kanë krahasuar shpesh me këtë të fundit, kanë raport shumë herë më pozitiv se vendi ynë. Ne kemi gjithmonë një problematik për sa i përket mënyrës së deklarimit në sistemin fiskal. Kemi të thënë gjithmonë që ekziston një treg gri, për të mos e konsideruar të zi, ku nuk deklarohen plotësisht të gjitha netët e qëndrimit apo të gjitha faturat, por deklarohen pjesërisht apo nuk deklarohen fare. Ju thatë për Airbnb-t, por kjo problematik nuk qëndron vetëm tek shtëpitë që jepen me qerat, të cilat janë edhe të vështirë për të kontrolluar dhe për të regjistruar. Po kjo problematik qëndron edhe tek njësitë akomoduese hoteliere. Qeveria shqiptare parashikon në strategjinë e saj për zhvillimin e sektorit të turizmit që në vitin 2030 vendi të zhënojë 70 milionë qëndrime nga 7 që rezultojnë vitin e kaluar, 10 herë më shumë. 70 milionë net qëndrimi, po t'i përpjestojmë me ato statistike që kemi sot, është shumë e vështirë sepse nuk besoj se do mund t'i kapni mas për ndoshta 20 e kusur vite të ardhshme. Por nëse sistemohet informacioni statistikor real dhe deklarimet ikin nga ky treg gri, atëherë ndoshta 2030 mund të jetë pak e afërt për të kapur ky 70 milionë net qëndrimi. Këto shifra flasin mbi të gjitha për informalitetin e lartë ende në tregun e akomodimit, përdorimin e banesave private si Airbnb Booking, por edhe vizita tek familjar.